Fuj. Vetëm mund të hapim celularët dhe dalim lart për VKM-n. Nëse erdhe për të na për të na çuar nga vendi ku po rrim. Policia do të thonë çon nga lokali. Për dëshirën tonë si qytetar të lirë. Ti erdhe dhe the, kam një urdhër. Ju lutem shumë, zoti polic, pa emër dhe pa numër identifikimi, cila është cili është ligji dhe VKM-ja të cilën ju bazoni që vini dhe na çoni ne nga tavolina. Lutem. Jo nuk e ishte telefonin. Vendos numrin e identifikimit. Je me uniform policie. Je me uniform policie. Ku është VKM-ja? Të lutem na thuaj ku është VKM-ja? Cili? Ma thuaj, akti normativ. Cili ne ata mund tash akti normativ. Cili? Ne na thuaj cili ne akti normativ, thotë që nuk duhet rrish me datën 24 maj në lokal. Jo, nuk është çështje misie dhe personale kjo punë. Ju vini si përfaqësues të ligjit. Jo, unë se ligji. Dhe ju duhet bazoni në ligj. Ligji është një VKM që kalon dhe fletore zyrtare. Ku e keni? Ku e keni? Nuk është punë shoj. Është e drejta ime të kërkoj. Ku bazoni? Ku bazoni? Unë jam qytetar i lirë dhe rri ku të dua. Kam të drejtën time të rri ku dua. Ju na nxirrni VKM-n ose ligjin ku e bazoni këtë që ju vini këtu. Ku bazoni? Me urdhë Facebook-u nga kryeministri ne nuk ecim. Nëse ecni ju e keni gabim. Ju më ti foli si policia e shtetit. Jo, je si policia e shtetit. Nuk ke numër i identifikimit. Ku është? Ma trego. O Rudi, tu jemi. Kaq më trego për kaq e thjesht. Po ku e do urdhën? Ku e do? A ke celular? A ke celular? Është online, ku është tagji? Ma thuaj. Ma jep adresën. Ku është? Hajde se po e hap tash celular. Po po, jepja. Ja, ma ja, po e kontrollojmë direkt, vetëm jepi sajtin. Jepi sajtin se ku ekziston si VKM dhe fletore zyrtare. T'lutëm. Unë dhe ma thuj e dresën, ku ta kërkuj? Ke cili portal ta kërkuj? Se i nimsu ju me qytetarët me intimidu si doni ju. Ku është i publikuar akti me që më dalon mua të rikë tu? A është fletore zyrtare? Një uftim ku? Ku në cilë në faqë? Ku ke faqë e policinë shtetit? Po, ta e ta habit të shkë faqë e policinë shtetit. Këta i referohen statusit Facebook të datës para 2 net të premten të kryeministri tyre. Kupton tani? Atë kanë ligjë ta. Zotëri, nuk ke të drejtë na drejtohesh fare, nuk ke numër identifikimi. Nuk përfaqëson policinë e shtetit që se s'ke numër identifikimi. Unë nuk e di praktikisht se kush je. Nuk e di, nuk ke numër identifikimi. Jo ti që na drejtohesh. Po e që gladi në faqe aliancës. Me në rështë. Jo se e kam unë, gladi. Je ti lajt të faqe aliancës. E që faqe aliancës.